Ato hipotetike. A ka mundsi që ne do policë që ka bërë ato? Po ja, po kemi mundsi riske me nevojë bale, riske me nevojë hipotetike. Tani këtu konkrete kemi. Hipotetike. E konkrete kemi. Ja ku kemi zotrin. Jo, a ka dhe ministra aty brenda? Kur thash informacione me rëndësi shtetënore, nuk ndërlidhet që është ndajministër se po të ishte ndajministër, të porin e që shumë qit. Po mirë dhe, do më thonë veco me qartësum, nuk ndërlidhet me ministrin, ndërlidhet me disa plinxarive që janë zhvillu në deri, për cilat nuk përdume një detaje ma shumë. Do më thonë, sepse prap insistej që janë i vynë shtetit. Edhe po tishte synimi, si që mundet me u proklamu që me dëmtu shtetin e me favorizua, me bo favor vuqicit ose dikujna, që ato të porat i këshumë qitë. Që të dyja që përdhëm, i kena thonë shtetit hajde dhe merri. Nuk ka qenë synimi as me dëmtu shtetin. Ka qenë synimi, e kemi paraqit një video, e cila unë menej që se cili gazetor, kushtrem, nashta dhe ti pajtë është me mu, që i kishë post të video, do t'i publikante, sepse është interes publik, edhe kanë vepru me njëherë, e kanë shkarku në regull jemi. Më dhe që është interes publik, publikohet kjo, sepse kjo ndodhë brenda komunës, brenda institucionit të Republikës Kosovës, edhe natyrisht që për një gazetar, pas një diskutim, nuk duhet asë të bëhet pyetje kjo, edhe pse, natyrisht në këtë klim politike, është edhe ky debat, është edhe natyrshme të ndodhë. Kjo ishte arsyeja që unë thash, për një javë, ne nuk i kemi publiku, kemi analizu se cilin material që kemi pos, se cilin përmbajtje. Nuk mendoj që mund t'i demotivoj serbët qysh në parim do të thëtë që mos të bëhen më pas pjesë institucionëve ose të jenë lojal ndaj shtetit Kosovës. Mos pak problematike se reagimi ka qenë i ashtë për sot Besian. Ka qenë ndaj gjithë atyre cilët i kundërshtojnë këta zotrit sërbë që janë bashkangjitur kryetarëve të komuna, kanë qenë shumë të ashpër dhe, si që tha Krëstiqi, edhe kanë bërë shaka në atë drejtim, kështu që i bie të nesërme do tjetë problem me një varforme, diku shkoj edhe të bashkangjitet institucionit. Kur i ka orde rosti që të bëhen pjesë institucionit, si pas këndvështrimit tim, nivellit të tilë të njerëzve, ata sërbë që besojnë në shtetin e Kosovës, janë të aftë dhe janë lojal nda institucioneve, ata sigurisht do të kene dhe do të me posë derën hopër. Do të vetë, tash, mund të interpretuat në mënyrat të ndryshme. Kjo prit një javore derën në publikim ka qenë pikërisht për këtë arsye. Pikërisht për këtë arsye. Besiana, jo, kene dhanë mundësi për shemë institucionë shtetërore që më marë, mi thonë që është të shikim shtë video dhe me prit, apo reagojnë një dhe dy, edhe ju me vërru. Ja, për të videot ku shiet të konsumu kokainë, nuk ka pos na i komunikim para prak, dhe të që me njoftu institucionet, që na e dim në shumë roste, në fakt ka pos roste kur ka ndodhë një gjëhetile, pas tajtë njëtet materiali e ndodhë tjetër ka, për kjo është tim tjetër edhe nuk përdu me diskutu. Por gjithashtu e dim që në qose e kino herë njëtën e mirë, jo do mos do në full det rezultati, është pyta me vend, vërëtimi me vend i avokatit i Hodaj. Do dhe të është ideja këtu. Sa është është mbrojt interesi i Kosovës pak ma mirë, po. Jo dhe të pretikën gazetareske. Nësë i kështë nësi i kishin shkarku, pas e kishin publiku, jo pra... Po, mos me po partë zi këtu. Jo prap jo kishin vitu po ena... Qo se kemi situatën fragile. Edhe në qo se për një me po del, koni gazetar, po del që ata janë të tilë, du të dënuar kjo, të kjo penale, afrmeq, po duke pos parasysh interesi nacional që së është bardhe zi. E vërtit. Edhe kur ti s'ki kapacitete... Lerim apo ku që s'është dashur të publikojnë? Jo, është dashur të publikojnë, për ndoshta është dashur mjallat në cilë në institucionën me dhe tu paralisht. Jo, po mirë pra. Me që po flasim që situata nuk është bardhezi, po se të dojerë, domi është maj malë, se sa me nëzirë në shtrebe. Veç le ta dim, ko materiale, nuk po them video se audio, që i kemi publiku se do t'i publikujmë, që i kam posë ma herët, nashta mund të mos i kem posur brutë material, edhe ku mund t'i kem dëgju, po informacionet edhe të dhenat edhe detojet, komplet i kam posur, se qka është full aty, se qka është thonë, këtë e konfirmën e zëvendës ministri Radojca Radomirovic, i cili e din edhe kush i ka bu videot, dhe të është një punëtore grua, dhe të edhe thët që institucionet po e hetojnë për përgjim të paleqëm. Zavës ministri të nishëm. Aj në përgjigjen zyrtore në storin e sudit që besoj mund të ashojmë, aj e konfirman, thët që prokuroria dhe institucionet po e hetojnë për përgjime të paleqme. Pra, e lemenon kuptu që institucionet kanë qenë djeni për një pjesë të prej këtore materialive. Ska qenë që limion me fitu për ena dhe me qitë vetën patriot. Na i kemi kry një punë, në base mund të kjetë edhe një kundër efekt që një pjesë njerëzë mujnë me akuzo dhe mujnë me thoni keni bu favor të ti apo ati, por one për e përsëris, nuk kemi publiku diska ti për të rëndësishme.
Nu kemi publiku diçka tepër të rëndësishme. Nuk kemi publiku diçka. Nuk kemi publiku diçka tepër të rëndësishme. Që kjo theksimi tepër të gjithsaj që na kemi sekrete shtetërore, kemi bota, kjo mu më blen, mu më blen më shumë me këqyrë që me ngrit interesin e qytetarëve me shku klikimi se s'sa. Me pas mund klikimi e kisha publiku, po nuk publikohet. Po, po nuk publikohet. Okej, po mos e thoni shumë, apo se ndonjë sapi ne ty thon. Edhe dio, edhe kolegët tua, po ndot, po ndot ta nxjerr sipërfaqe filtrit. Po ja, nëse kishin dashur edhe çeta, kishin bërë çetjetën që dashur, ne kishin informuar institucionin se po them çik po një ditë 24 orë. Po çik kanë ditë ata po kush është dashur. Jo, çet ja marr shembull. Jo, ja marr shembull në Shqipëri, nëse veç ato kanë vepruar institucionin për shemb. Jo, jo, gjicin, jo tjetër, për shemb kemi ish ministrin e mbrojtshëm, ish zaves kryeministrin, sapo i ka marrë vesh që kanë qenë në afera, ai ka shkarku pa buj, i ka shkarku pa buj, edhe pastaj se ish ministrin arrestu. E ke fjalën për Sajmir Tahirin. Ah, Sajmir Tahirin e kanë nxjerr media ndërkombëtare, kanë nxjerr italianët. Këtë tjetrin zëvet kryeministrin që iki tash. Po se do i nxjerrin ata italianët. Këtë zëvet kryeministrin veç e ka shkarkuar ai shumë përpara. Para se më nxjerr mediat italiane, kur e ka marrë vesh e ka shkarkuar 6 muaj, pastaj më 6 muaj e ka dalë mediat italiane. Nuk po e përsëris. Nuk është tamam. Edhe është, domethënë, kanë dalë mes se një ish ministër. Unë po e kuptoj që media unë nuk më akuzoj për gjë për punën. Po nëse e kish dash, ndoshta më rujt edhe pak. Çato institucionesh atë, sikur se ta kishin pas informacionin paraprakisht, para se më përdorë elementin publik. Me dhe në urna që ku i ki, na po jenin mirë besim që ju s'kini me rjedh të media tjera, masina këtë roli kena, unë e pajtona, s'ko tendin, s'ko motiv të kesh përdurimit edhe pse mund me pas efektansor. Po para prakisht është ideja që kur kini skandal të këtil, kur kini penalit të këtil, shkon të institucionet përkase, kur e ki situatën fragile, të ndjeshme dhe delikate, në atë pjesë ku je ka e shtrinë sovranitetin dhe sundimin e liqe, fillimisht institucionet me vepru. Mas 24 orë janor të ne kanë morë pomjet. Jo kemi dhonë pomjet që i kemi publiku. Të njëta. Po ti the mas gjësore të thema në kanarë në kanë morë? Më falë, falë. Po në gjithë kuptan, ja. Jo, vështë të mas gjësore. Vete që të mas gjësore. Sarem. Videot të cilat se avokati po më akuzën tani po thotë për mend shpesh. Jo, jo, na po bisedojmë, na tash ka u kanë mirë, jo, jo. Për mend shpesh, çato që na kemi vlerësuar nuk bëmë publiku, ato janë normas gjysore i kanë marr. Po më thon pomje të drogës, janë sëd e deri kanë filluar hetimet e anet në aty, aty sipas kanë nëse ka pas drog edhe me killa, dhe i tash i kishin hjek. Jo, deri tash i kanë nuk i kanë hesh, i kanë konsumu. Shembull, okay, e kanë hjek në formën tjetër. Nuk po e përmendi me tregu as patriotizëm e as që kemi bu namin. Po, nëse shtruat si argument prej shumë kujt që e keni cenu ose e keni dëmtu interesin shtetëror, unë vetëm po e përdori si një kundër argument që i kemi kalu disa filtre dhe nuk kemi publiku diçka tjetër. Kjo është arsyeja vetme. Jo, jo, nuk keni bërë ai kremun, nuk po tham, jo, keni bërë punën e juaj që është duhet.